Një orë ndoshta kam vaj peshirin në kokë, se si më duke tani si deja vu, si throwback, si flashback e videos time të parë fare, my very first video, YouTube video, you guys. Të hymë direkte në temë, se mos i bijem gjatë gjatë, sot kemi review e Revlonit. Kysë është Revloni im, kjo është Revloni i Besës, sepse mbaj mund para 4-5 vitesh, ku e kam blerë vetë, ja kam rekomanduar edhe Besës për ta marrë, sepse isha vërtet shumë e kënaqur, si nga çmimi, si nga funksioni, si nga çdo gjë. Edhe nuk e di kush e mban mend të review që bëra për Dyson Airwrap, kur kam dashur të blej një kshu brush të tillë, isha midis Dysonit edhe kësajt. Ai normalisht Dyson i ka dhe shumë kokëzat të tjera dhe shumë funksionet të tjera, por mua më intereson më shumë kjo brusha, i brushi i till. Edhe për t'i kreu flokët, do me thonë, kisha më shumë interes. Edhe për çmimi normalisht që zgjodha Revlonit, se para disa review dhe të gjitha gosa që bëni review në ishin shumë të kënaqura nga kjo, dhe unë e provova dhe e vërtet jam edhe unë e kënaqur, pavarësisht se do them diçka. Unë personalisht do t'a rekomandoj ata blinit, kush nuk e ka buxhetin për një Dyson ose për diçka tjetër, është shumë ekonomik dhe shumë i mirë, por nuk mbaj përgjegjësi për raste që thonë që ka marrë flak. Sinqerisht, unë nuk e kam... Mua personalisht nuk më ka ndodhur, as Besës nuk i ka ndodhur. As kushërjes time të cilës ja dash, nuk i ka ndodhur. Kështu që, I don't guarantee you that, që ta dini anti-reklam, por... Që pas është më mirë të jemi të sinqerta me njëra tjetën, që në fillim. Qëfar kam dëgjuar, jo qëfar di vetë, unë s'di gjifare. Do e jetë pak nga ky hot and glati. Për t'i mbrojtu nga nxehtësia, këtë kam për momentin këtu. Po dhe ky shumë i mirë është. Kam shumë vite që e përdor që në kohën që jetoja në Tiranë, gjithmonë e bleja në Rossmann këtë. Kapim flokët tani. Këtë video në fakt për kujtë për gota që janë të interesuara për Revlonin dhe që më kanë shkruar në privat për një review të Revlonit. Të tregoj se sa bukur mund të krijosh flokët me Revlonin, njësoj sikur ti kanë bënë në parukeri. Shumë. Atëm në price. Atër, kjo është furqa, e cila ka disa flok ende në koma disa fije në për të, por leta ignorojmë këtë fakt, të shikojmë thjesht si është i kalup. Edhe, të mërë, koka nuk ndryshon, kjo është, edhe këtu ke... Ke tre butona, 4 si bim, pash me 0-on. E ke të fikur, kjo është i ftohti, po pas është i ngroti dhe pasaj i nxehti fare. Unë gjithmonë përdor, shkoj gjithmonë të e fundit, do me thënë të nxehti fare. Kam qenë përdorusja e Revlonit dhe më pas bëra upgrade të Dysonit. Përsa i përket pjesës së fuqës, kam qenë goxha më e kënaqur me këtë lloj fuqe, është më e madhe se sa me të vogël e Dysonit. Edhe kjo pjesë e mbajtjes është më shumë herë më praktike se e Dysonit, plus praktikisht më e madhe, ka më shumë flok. Për persona të padurueshme si puna jemi që kam në nervë dhe kapi një nga një, i kapi kështu pjesë të kondicionit. Pjesë të konsiderush me floku dhe varën punë më shpejt. Edhe jep volum në të njëjtën kohë, 3 në 1.
Më pëlqen më shumë të përdor Revlonin. Realisht. Sidomos ku bëhet fjalë për shpejt, për një krejtje të shpejtë, e kam shumë herë më praktik dhe më kollaj Revlonin sa Dyson. Pak a shumë shpjegimi se si e kam përmbar unë ta përdor. Preferoj që kur e ndez, ta që të maksimumi normalisht e kur e ndez, e mbaj disa sekonda këtu të pjesa si për që të thajt. Më pas e vazhoj poshtë. Edhe bëj kështë disa e të tjera të tjera të tjeme e... Minun që është ta për të tjeme. Me zi e kthen, nuk është shumë praktike kjo pjesa e të ftohtit e Revloni. It, you guys. Sidomos ku këtë flokët me prerje kështu. Me shkallëzim, domethënë.
vorbim din gândul tău. Kjo është ideja, se unë do shtrijem për gjumë tani, më shumë për review për e bëj. Pozitives o negatives e Revlonit Hairbrushit është për mua një plus shumë i madh e merë për madhësinë një, si fillim. Pavarësisht se Revloni, ky Hairbrush Revlon vjen në madhësi të ndryshme për gjatësi të ndryshme floku dhe për mua për shumë punë të jetë sa më i madh. Dhe për dëmësi besoj. Një kjo. Dy, është normalisht çmimi, është çmim. Kur e kam lerun ishte 50 e ca 60 euro, ndoshta tani është 40. Së di, po, ka një çmim ekonomik. Dhe imagjino me këtë, s'ke nevoj të vesh më pasaj në parugri, të pak të më për të bërë krejhje të tila të thjeshta. Do me thënë, një, madhësia, dy, çmimi, tre, at last but not least, është fakti që kjo këtu është shumë praktike për ta rrotulluar. E kjo është me vërtet shumë praktik. Shumë. Po thoja që kjo pjesa këtu është shumë praktike për të mbaj dorën dhe nuk të zdjek edhe e rotullon shumë kollaj rreth flokut. Kjo është plusi 3 që merë Revloni për mua edhe të 4 të skanë. Ndërsa negativja e kësaj, minusi është fakti që me zi e këthen të zero ja kur të më thënë të iftoti, me zi e këthen të... Mi do ishte ta kështë diku këtu një buton për të iftoti, për të shpejt. Nuk to, po se ka, edhe pra nda një minus një shtejan, minus një yllë për të. Tjetër, është negative tjetër? Nuk e di, unë nuk shumë vazi tjetër të keqë përveç të tjerve masaj që më të thonë që digje të, ose arëm të pjesë. Unë t'eshtë po jo them që të jemi sinqerë dhe transparente me ju, you guys. Po, për mua është super, si nga çmimi, si nga funksioni. Dhe më thonë, ju vetë për goca që nuk kanë mundësi të blejnë Dysonin, por ju a tharë sinqerisht, për mua unë më mire kam të përdorë këtë furë, që sa të vëmblën e asaj. I përmbledh flokët më mire me këtë dhe nuk e di, jam shumë e gënaqur. Nuk ka lidhje që është më e lirë se Dysoni. Flasim për pjesën për ata që duan furçë, për ata që duan pasaj ato sa detet të tjera, ato që ti bëjnë me onde, me njërën e tjetën e më thëjtë të thash, okej. Vesh i shkret, vesh i shkret. Të bukur dhe këndej, të këtyre këndej. Ja ta bëjmë një foto për thumbnail. E bërra si ku dole foto me ke bërra si shme të bad girlin. A, dhe një plus tjetër është që është rozë në gjyron time la preferita. Mi guys, mis muchachas. Si të orit da mbyllim tani? Se edhe momenti që do të mbyllim video se flasë shumë tani. Ju po që apote si gjithmon edhe uqi. Këtu, pa me kjera fjalla, këtu do gjeni video në time të par fare you guys. Dhe don't judge, sepse this was my first ever video for YouTube dhe... Dhe në të vërtetën, nuk e dhja për zotin as të, dhe thëmë sinceri, shumë gjëra nuk dhja, shumë gjëra, por një ndërto ishte që nuk dhja që bënin kaj shumë goza shqiptare YouTube. Nuk isha për asë një video mërë para, sincerisht. Kur kam edhe video në 3-4, ndosha fillova të shikoje që wow, nuk e dhja fare të betojmë. Shumë, dhe të them e këtë PS, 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 e fundit fare. Kështë pesimendimin në kohë, po, priti filtroj një qikë. A gjithë dhe thoja, është që së shpeti do pres prap flokët, sepse përvesë e mi arritur shumë, duat tip të bënja dy korrigjime të vogla. Dy korrigjime të vogla, përsa i përket pjesës të poshtë, do t'i sill pak më në vënë nga mbrapa, edhe një dy pjesë këtu sipër do t'i sill pak shkallëzimin, do t'a bëj pak më, si i thonë, që mos të duket shumë i theksuar në dy tre vënde, nuk e di,
Ju ndoshta se vini re në video ku ne vëre, do pak një çik shkallëcim më të gradualshëm, se vjen në disa mënde vjen pak si shkallëzimi vjen pak si ke parasysh tani më se u bërëm lem shkallu, ja, po ta bëj kështu. E vini re këtu. Shikon? Ja. Tu vjen pak si drejt. E gjeta fjallë. Vjen pak si drejt, o ta sjen pak si më lësti. Hajde poçë.